Njerëz internet se YouTube sa për sdomos që jeni shikues të Ani Report, un kam ardhur në kombinat sepse tu është një nga ata që unë të paktën e konsideroj si reperat më të veçantë që ka tani Shqipëria. Këngët e tia janë nga ato që mua pëlqejnë shumë dhe unë e konsideroj Anakondën që e kam tani këtu, nga ata reperat që repojnë shumë bukur. Wow, pau, mau. Pau fix. Rata ta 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 ta. Jo, e keme të vërtet shumë bukur mënyra se si repon. Sa vite u bëre që repon ti? Në faktikisht kam shumë vite, por që jemi fut trek, kemi qënë 2008, në qemi i grup. Ja, po që kemi vite më në këtë eksperiencë. Mirë, dhe të prezentoj pak dhe Gjoanën që është këtu me neve, se nuk është asistisht në tavolinë, se Gjoana është këngëtare, po bëni një bashkëpunim bashkë, të dy, ha? Gjoana është i kongë, se ka marrë pjesë me shumë kongë, po që unë e kam vequ se ka një zot shumë të veçantë, edhe i ka shku stilit kongë që e kam një qumë të vogë lëristi. Edhe besoj që do ta dëgjojmë çik zërin sepse neve prej këtu do ikim edhe sipër në studio. Po. Sipër, domethënë nuk e di unë kur studio, mund të jetë poshtë. Diko poshtë. Se në fakt nuk kam gjithë në studio më përpara se nuk e kemi përgatitur këtë bisedën, si gjithmonë unë kam kështu. shumë spontane, pikërisht. Anakonda, përpara se të shkojmë në studio të flasim projektet e tua të tjera që do kesh më vonë, ajo që këngë që ke bër tani në fund është Disi me Na falni po reperat, që kanë fjallorin, shumë bugër. Në bukë kalashit e bëjmë rapë, se më në thëbë, që ta keshë... Të thëbës. Të thëbë të kalashit. Rëme shumë e qëmbra jëtë? Rëme. Shumë mirë. Edhe është një këngë nga ato tipike që të gjallë. Shesin se thëbë, shetë, lala. Normal, unë faktikisht, kjo konga nuk është disë me i fjallë për të ashajtë, se disë di quhet ose gjuhe ose ule. Në mundim, unë mendimin tim e kam pas i femër që shumë e përgojuar në për internet edhe shumë të efort. Edhe ideja nuk është se kam gjo se unë bile se përshëndet, se është shumë kam respekt për atë gotë. Është gotë seksi i erë, se unë e kam pa nga afër, e kam prek nga afër, edhe kalashi është shumë e bukur. Edhe e përshëndet qofë se në unë, s'kam as i gjo kundra asaj, thjeshtë kam bo për të qenë konë. Po, me qita atët si ke marrë një femër tjetër aty, ose disa femër atyra nuk e disa ja? Aty ka qenë Kristiana që e përshëndeshë, edhe në qenë edhe dy gota tja që së shënëvojemi i përmen me ema, po që Kristiana... Ti ke ndjerë thëbjët e këture gotave? Po. Edhe praktikisht, Anakonda, ti thua në tekstin e këngës që ajde ta shit tunde dhe sfidoje, domethënë kjo është ideja, po bën më një. Mirë se thëbi nuk ka vetëm kallash i thëbi, kanë gjithë. E fort kjo sfidë. Ti tash e bën çik me qëllim se e di që shet. Po normalisht derisa unë e bën atë ne disha edhe qëllimin që ajo kong do çesë, normalisht temat që janë të forta dhe se edhe shesë. Pa, jenë qik dakord që dhe jo vetëm thëbi, po dhe pjeshka. A shep, po më përja për shemullu maj kong të funis për e përmen e me tong sha majmuni mi fel ka thonë tong sha pjeshka. Praktikisht. Po aty, po ajo shep. Work and make this hit. Boy, this blue skalashit. Inna jit lelele tut delta flasin. Boy, this blue skalashit. Inna jit lelele tut delta flasin. Me gocën kam një stil tjetër që është një balad dashurie, ndroi komplet stilin që ne mund t'i bëjmë edhe gjithas. Nuk kemi thjesht ato rëpisat rebel, po i kënojmë edhe dashurisë, edhe shikon verore, mund ta pyesësh edhe gocën. Me këngën si orientove ke kënga, ke kohë që këndon apo? Ke fara parë që po bën këtë bashkëpunimin me Ana? Parë që u bëjmë bashkëpunimin me këngën, plus un kam qenë balerin, domethënë para 7 vjetësh ndodhi kapësia aksidenti dhe u futa këngës. Kam qenë domethënë që edhe arti nuk e lej dot mos dorën, pëlqen. Shumë mirë, bravo që ke kurajo dhe që gjërat nuk i lë nuk demoralizohesh nga një fatkeqësi që mund të ndodhë njeriu në jetë, kjo është gjë shumë. Normalisht ai person që ka pasion edhe do ta kryej pasionin mund deri në ditën e vdekjes, për shembull mund t'ia heqësh si pasion. A patjetër. Edhe goca këtë vetë tonë që bravo qoftë se ai ka talent për. Bravo që mund të ndodhë një fatkeqësi çdo lloj personi në jetë, duhet kemi ato kurajën të ecim përpara.
Pikërisht pra, dhe ne do ta shikojmë si ke ecur ti përpara sepse ke një pjesë të këtij. Kam një pjesë të kjo. Do ta shohim në studio atë. Ana kona, më thuaj një çik. A janë një çik si shumë të ashpra tekstet e këngëve tua apo reperi kështu është? Reposhesh kështu. Bësh hip hop është kështu. Faktikisht për të kapësh tekstet e këngëve të mi kam pasi këngë që kanë jam i tim së çfarë, ja, për shembull çka flet për i temë sociale. Kam pasi këngë tjetër që them i dhon Zoti jetë gjyshe sa më shumë se me pensionin e saj, po haj edhe unë. Është temë sociale që i përket çdo një, pavarësisht se ne njihemi si rrepis apo kemi edhe shpirt pastër, flasim për dashurinë, flasim për tema. Po, edhe i këngë tjetër që thon diz zogu se ama çogu që kam kushtu është shumë. Do ma reposh pak atë kështu direkt. Po, po flet për zogun, s'ke pa kokën e rikës, vetëm i arti ta provosh nga muti kur zoikës. Ka videoklip kjo kënga? Kjo është videoklip që është, kam bo, ale është shumë e pëlqyeshme nga njerëzit, pa ne. Pa të të shishe pëlqyeshme nga njerëzit. Të gjesh kurajën që të bësh tekstet tila sigurisht. Nga, kam pas edhe shumë kong tja, për shemëm në kam qenë me grupin që kemi pas kong Namso, Uti, Get Down, në shumë kong porta që kam. Anakonda, me gjitha të, ne shqiptarët, jetë akorti që vdesin bëjmë qikë si kur jemi shumë të edukuar, si jemi asë njëri. Faktikisht po t'i shofës gjithë të thëbë dhe raku rritë të folë gjithë ditën, po problemi kur dalin e ekran nuk japin aton që janë vetë, për shemëm. Ka shumë tipa që... Jo, për shembull vajzat mbëjnë më shumë përshtypje mua, ato shtyren shumë. Po, është e vërtet kjo, po që mirë është tërgosh vetveten sepse mos i ditë ditë besoj unë, çdo njeri tërgoh fytyrën e vet dhe e duket që ti je shtirë për atën që ke bë. Megjithatë, mos janë çike edhe çunat shqiptar shumë fanatik që i shtyn këto femrat që të bëhen kështu. Jo jam fanatik, po janë shumë fanatik. Unë jam vet çun, edhe gjithmonë kam pas shumë lidhje dhe prap kur jam me i femër tjetër, jam fanatik për atën që jam. Pavarësisht se ajo për shembull mund të jetë lirë në mënyrën e vet, unë si mashkull prap jam fanatik. Edhe e pranoj kur jam unë që kam mendoj që shqiptar. Je shqiptar, ashtu është. Mirë, ikim në studion? Po, patjetër. Anakonda, gjëja që më pëlqen mua më shumë është që ti më thret mua në mënyrë shumë të veçantë. Tret Odesa. Është një mënyrë shumë konfidenciale. Mua Odesa dhe jesin trasin njerëz që njohin që nga fëmijëria, domethënë. Sa shumë dukesh si muzikë. Tashi muzika është brenda që do të thotë që ka një njerëz këtu brenda. Po, ky është studion si e keni? Përshëndetje, se erdhëm këtu kështu. Ky është Loli Loka. Është çuni që mirët me audion ke kjo studio. Dhe ka bërë shumë punë bugra, po punon edhe kohën tonë të fundit. Ti the që punon me audio, po krijon muzikë apo? Unë merrem me mix master më shumë, me produksione të gjitha domethënë, orkestrimet edhe këto. Shumë mirë. Dhe punoni bashk? E keni studion bashk? Po, punojmë bashk gjithmonë edhe. Gjithë këngët e tua prej këtu dalin? Na kjo studio, na kjo studio. Shumë mirë. Nuk e di, po më thosh që... Djali është në shumë i suksesëm në internet, ka bëj kong që pëlqejt shumë nga publiku, është Trënda Fili Blu, me Frangu në vogël. Edhe shpresojmë që edhe kjo balat ka atë stil, edhe që besoj që do eci shumë. Shumë mirë, suksese, komplimenta, puna mbarë. Ta shimë që se ka mundësi të gjithë pak... Pjesën e Gjojt jena akoma në punime të cipër, nuk e ka hullë akoma sepse edhe kemi pasa e zërin. Okay. Thjesht do vim një pjesë të audio së repët, po ashtu të ngremi qikë, se Gjojt pas ka ardhe dhe pare në esha shumë e do këtë kongë. Po juri qikur. Ba. E po gocat janë të shkata, nuk janë si qunat. Anakona, ky është një stil ndryshe, ha? Po, normal, është... Këtu je ti? Po. Për bashkëpunim t'il, dhe me thënë, një përpunim, si me thënë, të populores me... Jo, kjo... Kështë e përmë përpunim? Jo, se kisha bënë e jë dhe mendoj që kjo stil është për popullin edhe pjesë që
që është i qik komerciale, kupëson që t'jemi edhe i qik që i bëjmë gjitha, nuk jo se bëjmë vetëm diza. Por t'i qoti që se qa do populli e ke kuptuar ti që kur bëm atë mua betin e thëbis në... Ne, normal, normal. Normal. Shiko, po, në përgjithësi, me sa di unë, reperat, hipopistat, ka një botë tyren që është shumë artistike, pa dyshim, po dhe shumë e ndjeshme brënda, nuk kanë dëshirë të bëjnë shumë kompromisa. Do me thënë kanë dëshirë që ajo muzika e tyre tjetë ajo që është edhe ndash të kuptojnë, ndash mos të kuptojnë njerëzit. Normalisht. Ka qenë e vështirë për ty pas taj që, si me thënë, të shtrëngohesh për... Normalisht, unë s'kam bo asë kompromis me asë njonin, asë për një kongë timën, profesi se në Loli, për shemë, në Loli Loka, ka marrë i mendim, ose në i shoku im që mund t'ja shu, normalisht mendimet bonë, por që, po e mendova i diçka që është e bugur për mu, unë e qesa shu si është, nuk marrë fare kompromis. Pasaj, pasaj o deso po më theti mu që e hiqe i pjesu, do t'a marrë i mendime dhe ty. Jo, unë s'marrë vesh nga kjo punë. Unë e vetme që mund them është që praj sa e du muzikën R&B dhe i pop që është shumë jam rritë me atë loj muzike, më pëlqen shumë mënyra se si ta thash, se si repon ose bën hip hop, në si këndon ti, që ose mund quhet këndim, ajo. Po besoj që kjo kong me Gjojnë do pëlqehet shumë. Kam i shpresë timë, nuk e di pse. Po ja, në emisioni është i eti që e para që a shu po e prezantojmë, po? Ishala kjo... Akoma s'ka dal nga furra dhe ne erdhëm ke furra. Ba, shiko, Anakonda, kam një pytje që ka të bëj me, po jo me muzikën, dhe me të me artin, me videoklipin, më sakt. A është e vështirë të realizosh një videoklip, sepse është e vështirë nga që shumë bëjmë videoklipet, tani mënyra se si prezentohen njerëzit janë gjithë me videoklip, edhe duhet kesh shumë fantazi për cilë i gjë që për shumëll tjetëri nuk e ka si. E vërtet është, ne na repista dhe nuk është se kena shumë prurje, ati për e shefë edhe kjo studio është një mini studio, nuk është studio e kompletume që dhëmë, po t'jesh këngë të Arta Lavaje, ose po t'i shofësh gjithë to që janë këshu, kanë shumë prurje në lekë, kupton. Ne na repista mundohen të bëjmë atë në gjonë ashtu si t'na vi. Edhe videoklipet mendoj që e nxerrin çdo artist maj. Unë mendoj që çdo artist që ka një fjalë që del me videoklip, videoklipi është shumë pjesë plotësuese. Por që repistat këtu në Shqipëri nuk kanë shumë mundësi me bo audio, se ka shumë repistat mirë që nuk janë treg, për që kënojnë bugur, e kupton? Edhe ne me mundësit e tona, kupton? Mundohana që tjena në treg, e kupton? Se tregu është shumë i a shumë. E shpresoj që edhe këtë kongë do e bëjmë shumë thjesht, po që tjetë për publikun shumë e kuptushme. Jo, disi me thëbën e kalashet ishte një videoklipi mirë. Po, është bo ke Max Production, na ka ndihmuar shumë Ledi BBP-së që e përshëndes, dhe normalisht ato janë nuk njërët një treg edhe bëjmë punë të mirë. Bom digi bom digi bom digi bom, bride ti atullo Zjarë, shpërte si bom, se nuk ka Aska për pas, si the bujor Kur qo për mas, fër, gjoks, kopsh, bashk Hapu ti sparka, dhe boje ti rafsh, rafsh, rafsh Twerk, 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 twerking on my dick Twerk, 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 that, that, that shit Twerk, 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 twerking on my dick Twerk, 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 and make this hit Kjo është bashkëpunimi i parë me Anakondën. Gjithashtu kam bërë një këngë time që ka dalur para 2 vjetësh, më fal puthje. Kjo është si e gjejnëve në YouTube atë në qovë se e këtë? Gjana Dejalari, më fal puthje. Marët vesh, ja kështu.
Tani, unë mendoj që suksesin e vërtet kjo vajzë o Anaconda do ta ketë me ty, Blak. Unë ashtu them edhe unë që do jetë kongë që do pëlqejet. Tani ta lim publikun, ato din ta blesu. Shumë e vërtet, kështu që neve... Më falë desha që të janë dy fjallë për të kongë. Kështu që të se ti i bon kongë. Kjo është një super balade dhe Anaconda ka për herë të me thonë për herë të parë. Se Anaconda është më shumë gang, sa po është komercial. Edhe talenti që e veqo Anaconda është i gjithanshëm. Futet, ecin me hapin e kohës, futet në gjitha pjesët. E kupton tregun se qatë da? Shumë i talentuar, shumë repis i mirë, shi gjithanshëm. Edhe me këtë këngë ka për të jetë shumë, sepse është me vërtet një ndërthyrje. Quni është komplet. Mi bolle komplimentut njëni tjetërin se s'ka lezet, se shikota shi, është ideja që ju punon i bashkë dhe kërë komplimentonë njëni tjetërin. Ja, unë uroj shumë dhe kuptoj këtë pjesën që duke qënë se posilin një gjë ndryshe, jo si që është stili ndjekur gjithmonë, atëre sigurisht që keni pritshmëritë juaja dhe kjo është gjë shumë e mirë. Neve, mos më merë për egoizëm, jo se mburim njëri tjetrin, po ne na kam vlerësu të tjerë. Edhe kjo është arsyeja pse ti je sot këtu. Po patjetër, po unë them padyshim. Po them që kjo është një këngë që është akoma në furrë. Është si me thonë, ky keku do jetë më i miri që keni hangër në herë, po pa dal nga furra i keku. Besoj që me pranin tate këtu, se unë kam ndjek në çdo emision, në faktikisht më ke pëlqys në mënyra se si e tipe e njeri që ta jepa, ta imponon atë. Shumë falem. Fjallën më shumë, kam shumë respekt për ty, nuk e di pse. Edhe nuk e di, do jetë konga që mu do m'japi marsi, besoj. Po, ne do të sillim bashkë se jemi dy vajza këtu. Dy vajza bashkë. Inshallah kur fali se thojnë nuk urohet para kohe, po inshallah me jetë gjallë. Faleminderit. Po, të dalë një herë. Dalje. Faleminderit. Faleminderit, bëjmë rrugë bashkë madje.